Se shikon, nëse shkojmë, nuk është ndaluar në kushtetut, unë ju them që në kushtetut, ka disa kushtetuta në Malizi, Serbia, e kanë model, thot çast ndalohet, por nëse shkojmë këta në këtë logjik, atëherë sa nuk ndalohet në kushtetut. Kushtetut mundesh me vrarë me këqyr kushtetutën, as ndalon me vrarë edhe njerin. Kushtetuta se ndalon atë. Kushtetuta nuk ndalon edhe me dal zhveshur si po veç thonë që i çmendun. Kushtetuta s'ndalon me fol çka dush ti. Por kur ke poste politike, shtetërore, që ti ka përcaktuar kushtetuta dhe ke kompetencat e qarta. Ato kompetenca nuk ja lejojnë fare. As ligji për presidentin ka kuptim tjetër, do të thotë, por ato kompetencat kushtetuese fare. Asnjë prej këtyre nuk ja... A ka pasur zgjidhje çështja e buxhetit? Shiko, çështja e pas dështimit të qeverisë. Çështja e buxhetit në fazën kur pritet zgjedhja mandatarit të dytë është faj politik i atyre që kanë pas përgjegjësi me formu qeverin, mu konstitu kuvendi, me formu qeverin, grupet parlamentare, edhe me vazhdu procedurat e ligjit. Sepse po të thushti kështu, do të me di, sistem parlamentar bëhen vota me marë pushtet. Dikush e marë ma pak, dikush ma shumë. Ajo politik që i thuti qytetarit përkthehet masanin ligje. Po më falë, cëla qenë ka logjika sistemit parlamentar, si pas tyre ti me shku, e tjetëri më ta bo mas 2 kuvendeve të likvidu, më ta miratu buxhetin, pa i tjetëri do në thotë është e lunë rolin e majmunit, a i tjetëri kryeministër që djerë, po kjo s'ka asnjë logjik.